Може ли еве на почеток да ми кажете на што би се темелела соработката помеѓу Алијанса за албанците, Алтернатива и ВМРО-ДПМНЕ? Кои се заедничките точки на поврзување за да евентуално дојде до таква коалиција? Мирошче Гјарат тоа на што си шканќен. Нук иште ни ашто чујтур таким, по иште ни таким и организуван га Конрад Аденауер, на мјет партиве тоа дјафта кто në Macedoninë e Veriut, me temë urat lidhse në lidhje me perspektivën europiane të Macedonisë e Veriut. Kjo është e vërtetë e takimit. E natyrisht, për para takimit, kishte edhe pyetje gazetarësh. Një ndër pyetjet që u drejtuan edhe Zotit Mickovski, por edhe mua si kryetari Aleancës për Shqiptarët, ishte edhe bashkëpunimi i mundshëm ndërmjet tyre aktorëve politikë dhe këtyre partive politike. Dhe po, në gjithë në parim jemi deklaruar që ne nuk jemi të mbyllur për bashkëpunim, por që për këto gjëra do të informoheni kur të afrohen zgjedhjet lokale. Në çfarë mund bazohen bashkëpunimet e tilla? E para, aspekti ideologjik, ne jemi parti të djathta, edhe Alternativa, edhe ne si Aleancë për Shqiptarët, por edhe VMRO-DPMNE. Nga në tjetër, bashkëpunim ndërmjet forcëve opozitare është edhe vullnet i qytetarëve i shprehur në vot ditën e zgjedhjeve. Ashtu si ka qeveri, ka dhe opozit, dhe mos harroni kur që opozita është element i sovranitetit të një populli, po aqësa është edhe qeveri. Fjalët e tjera, gjithse cili i cili e drejton gishtin në lidhje me një bashkëpunim që nënkupton një opozit më të fort, e ka drejtuar gishtin dhe godet sovranitetin e qytetarëve të Maqedonisë së Veriut. Natyrisht, bëhet fjalë për zgjedhje lokale, në qoftë se do të ketë një bashkëpunim, dhe zgjedhje lokale në çfarë do të bazohen ky koalicion, në interesin e qytetarëve, në më shumë investime për ta, më shumë drejtësi për ta dhe më shumë stabilitet dhe paq në shtëpitë e tyre. Ако се погледа на ТВ и програмите кои што беа за предвремените парламентарни избори, Алијанса Алтернатива, буквално па и на сите политички партии од Албанскиот блок, беа дека нема попуштање во однос на договорот за Преспа, договорот за добрососедство за Бугарија. Тука го имаме и законот за јазиците. Колку е можна и остварлива таа соработка ако се земат ставовите на ВМРО-ДПМНЕ во однос на овие прашања и ставот и заложбите декларативни што ги имате вие како политичка партија, бидејќи господинот Мицковски вели дека имате точки на обединување, но ова се точки кои што дефинитивно и се разидувате. Е пара пунас, ato të cilët marrin vendim për një bashkëpunim të mundshëm janë organet partijake, ku vendi qendror është organi më i rëndësishëm në kuadër të statutit të Aleancës për Shqiptarët, që merr vendim për koalicionim. Ato që i kemi thënë në program, i mendojmë, çdo pikë të programës, nuk mund të ketë rikthim mbrapa në avancim të drejtave, nuk do të lejoj kurrë që shqiptarët të vendohen në pozicion si në vitet 90-ta, kur padrejtisht, vetëm me një ngritur dorës nga ana e deputetëve Maqedonës në parlamentin e Maqedonisë, ja hoqën të drejtat një tretës, minimumi një tretës të popullatës autoktone shqiptare këtu në Maqedoninë e Veriut. Dhe prandaj, ligji për përdorimin e gjuhëve, për të qeni vërtet, definicion i ligjit, është ligj të cilën e kemi sjell ne me insistimin tonë si Aleancë për Shqiptarët brenda atyre 100 ditëve, dhe ky ligj vetëm se mund të avancohet. Mu më vjen mirë që kryetari i VMRO-DPMNE-s pa deklaruar publikisht që nuk duhet ketë gjuhë të cilët cilësohen me një mbi 20% ose me poshtë 20%, dhe kjo është për ta përshëndetur, ashtu si që shqetsohen dhe është për t'i thënë TV Turp deklaratës së kryeministrit zotin Zaran Zaev, i cili me rastin e kësaj deklarate të zotit Mickovski
pa të thënë që nuk do të lejoj që asnjë germ nga marrëveshja e Orit të ndryshojë. I njëti, i cili edhe publikisht ka pranuar kur u bën ndryshimet kushtetuese që po duhet hiqet kjo referencë për gjuhën shqipe për një të shkaqe, për çka me drejt edhe Maqedonasit u duket e papranueshme vetëja bullgare që gjuhës maqedone i thon gjuhë zyrtare ose diçka e tillë. Imagjinoni gjuhën shqipe si i thon gjuha që e flasin mbi 20% e popullatës dhe që është e ndryshme nga gjuha maqedone, kjo është skandal. Apo gjuha shqipe është gjuhë shqipe dhe s'është e ndryshme nga një gjuhë tjetër. Është e drejtë e shqiptarëve, edhe historike, por edhe e momentit, me numrin që kanë, këtu në nivel të shtetit, të popullsisë, nuk guxon të trajtohen me definicione të përkohshme, që kanë për qëllim që shqiptarët t'i bëjnë të përkohshëm në shtëpitë e tyre. Dhe prandaj, ne dorë nga këto gjëra nuk heqim, si Aliancë për Shqiptarët, ashtu siç edhe marrëveshja me shtetet fqinje, marrëveshja e Prespës e tjerë, janë marrëveshje të cilët janë sjellur dhe do duhet të respektohen. Fund fundit, fqinësia e mirë është një ndër kushtet kryesore për të antarësuar në bashkimin Europian. Por kuptohet, ne nuk guxojmë të lejojmë që fqinjet tanë të sillen mënyrë të papërgjithshme, dhe në qoftë se krijohet ideja që gjithkush që synon që të bëhet antare e bashkimit Europian dhe duhet të hape diçka nga toka e veta, nga identiteti i vetë, mendoj që kjo është qasje e gabuar e disa vendeve antare të bashkimit Europian. Vlerësoj që janë lojra politike për efekte elektorale në vendet e tyre, në rasin konkret Bullgaria, dhe ky vokabular do të ullet ndjeshëm pas zgjedhjeve të cilët do të mbahen në Bullgari, diku në prill. Apo. Me fjalët e tjera, çdo subjekt politik ka autonominë e saj, por ju mos e harroni një gjë. Zgjedhjet të cilët na presin janë lokale dhe besoj ju jeni të vetëdijshëm për këtë gjë. Dhe më habit fakti sepse pyetjet i parashtroni duke u bazuar në gjërat të cilat i tangojnë zgjedhjet nacionale në programin e partive politike. Kako gospodinu Cila ke koalicira so VMRO DPMN posle nastanite koje što se slučuje na 27. april vo Собранието. Вие имавте една изјава во која што велите дека за настаните, настаните од 27. април не ги поврзувате со политички субјект, туку со поединци. Сепак на крајот на Криштава и тие поединци кои што го сторија насилството се припадници на одредена политичка партија. Знаеме за која станува спор. Доните ми тони че нук јан хетуар dhe akoma ka njerëz të cilët janë përgjegjës për 27 prillin, në qoftë se vërtet ka, le të hetohen dhe le të futen nëpër burgje. Apo. Të gjithë ato qytetar të cilët janë ushtar partijak, s'kam asnjë dilemë. Apo. Të cilët janë friksuar vetëm për një gjë, për pushtetin. A e pyetën veten si ka mundësi që Zoran Zaevi e amnestoj Krsto Mukovskin e ca deputet tjera. Si ka mundësi që kryeministri i vendit bën biznes bashk me kushurin të Nikola Gruevskit? Si ka mundësi që Zoran Zaevi i krijoj koridore Nikola Gruevskit që sot jetë atje ku është duke kërkuar azil politik? Si ka mundësi që Zoran Zaevi bashk me Ali Ahmetin bën një teatr në parlament për të amnestuar dhe për të penguar që t'i merret imuniteti Trajko Veljanovskit. A i kam pyet veten në njërë këto qytetarë dhe le ta drejtojnë gishtin atje ku duhet ta drejtojnë. 27 prilli për mua ka qenë rezistencë që unë e bëja dhe partia ime
në mënyrë që të kthejmë të drejtën dhe drejtësinë. Në mënyrë që njerëzit të trajtohen të barabartë dhe të kenë perspektivë dhe të ndjehen të sigurt këtu në vendlindjen e tyre. Unë i bëj një pyetje publike të gjithë atyre që kanë shpreh ndoshta ndonjë dilemë dhe që s'janë motivuar politikisht. A kemi shtet më të drejtë sot? A ndihen më të sigurt sot? A ndihen më të barabartë sot? Fatkeqësisht përgjigjja është jo. E them me shumë keqardhje. Krimi bashkëpunon njësoj siç bashkëpunonte deri dje me strukturat udhëheqëse të VMR-s dhe të BDI-s, njësoj po bashkëpunon dhe bashkëton me strukturat udhëheqëse të BDI-s dhe të LSDM-s. Dhe prandaj këto qytetarë për këto dy të pyetën. Në qoftë se ka tjerë që s'janë ushtarë për dia. Këto shumë lehtë gjetën gjunë për bashkët me strukturat kriminele, dhe vetëm gjithçka që ka ndryshuar është ka ndryshuar padroni, se ku këto e çojnë pjesën e përqindjes nga veprimtaria e tyre kriminale që bëjnë për ditë në kurriz të qytetarëve dhe duke goditur lirinë dhe sigurinë e qytetarëve. Prandaj, kur të flasim për 27 prillit, le të mendojnë, a ja vleti, gjithë ajo sakrificë e imja personal, që të ngrehet një figurë e cila shkeli, fillimisht, personalisht mbi mua, edhe konkretisht, me fushat, duke angazhuar personalisht ndaj mua, kundër, në vitin 2017, po kjo pak rëndësi ka, por kjo dështoi në shtetin e së drejtës, në largimin e gjykatësve dhe prokurorëve të korruptuar nga pozicionet të cilët i kishin. Ky bashkjetoi dhe bashkjeton me krimin, dhe nga ana tjetër, ky shkel edhe mbi liritë më elementare të njerëzit, dhe që është, më në regjinë e kujt bëhen gjithë këto punësime që me një deklaratë i zehet vendi i punës shqiptarit, turkut, romit, me ushtar partijak të LSDM-s, mos keni asnjë dilemë. Vetëm në regjinë e Zoran Zaevit. Sepse për dorëzuar të deklarat, duhet të dorëzosh të drejtori, të ministri, të zëvendës ministri, e tjere tjere. E kush i ka këto drejtor, ministra, zëvendës ministra, punë dhënësa? Lësë dhe mëjë, s'ka asë një dilemë. Ndërkohë që shqiptare dhe duhet të kërkojnë të gjithë të vende pune që uzurpohen, të gjithë të padrejtësi që u bëhen, asë të vëmëroj, asë të lësë dhe mëjë. Të subjekti politik që ata i përfaqëson. Se mos gjithë tjetër, mund t'ja marrin nga dorat mekanizëm që manipulojnë me sistemin. Cila është kjo? Qoj qeverin dhe a i s'ka asë një fuqi në e sërë. E përderi sa nuk e i gatshëm në mbrosh, ato të cilët të kanë votuar, unë nuk e di se cili duhet tjetë pozicioni tyre, pse duhet rrinë atë pozicioni ku janë. Që që qëllimi jonë, ka qenë dhe do tjetë, drejtësi, për gjithë, pa marë për asysh, për katësis etnike që ka çdo qytetar. Gjithë se cilit, ajo që i takon. Asë më tepër, asë më shumë. Ky është koncepti i demokracisë. Asë padron, asë klav. Por i barabartë. Može li da se izvede jedan zaključok dhe ka neste zadovoljni od pravdata koja što стигнала или не ги стигнала они од 27 април за оние кои што ми го направија насилството во собранието и конкретно врз вас е простено и ако може да се каже и заборавено. Тоа ни мапа еден и тем тетер, се гојни киште плот дикур чеверија че ја духот то пајтоха ми е ѓорат тила, па. Ун јам политикан. Јам кретар партије дhe ун кто ѓора ја кам лен на дор shtetit të së drejtës, drejtësis. Natyrisht, nuk mund them që jam i kënaqur me gjithçka që është bërë, sepse ka pas lojrat pista. Dikush është amnestuar, ndërsa imagjinot, shkojsh të hapish derën një turme, dhe pastaj mos hysh ke organizatorët, kjo është e çuditshme, dhe pastaj të akuzosh tjetrin që nuk i ndali njerëzit që hynë si pasojë hapjes së derës,
nga ana e këtyre të amnestuarve, këto të cilët Zoran Zaevi do t'i bëjë drejtora e t'u japë tendera, se ku ka ofruar drejtorli këtyre deputetëve që e hapën derën e parlamentit më 27 prill, dhe u jep tender vazhdimisht firmat e të tyre. Dhe këto t'jenë lirë, ndërsa njeriu i cili më ka shpëtuar mu kokët jetë sot në burkë. A keni përgjigjen e pyetur, pse Feta Alimi është në burkë? Se unë nuk e kam të përgjigjen. Njeriu që e mbrojti Zoran Zaevin, sot është drejtori uniformës së policisë në gjithë shtetin. Njeriu i cili e mbrojti Zjadin Selem, sot është në burgi dënuar për 7 vite. Në ndërkohë në qofë se keni parë videot e fundit që janë shpërndarë në opinion, kërkur smerët me Zoran Zaevi. Në basi lijem unë i vdekur, dhe jo diku si që deklaroni nuk e pam ku ishte, para syret atyre. Peke Zoran Zaevi, të Talat Gjaferi e gjithë deputetet tjerë. 2 metro larg atyre. Asnjë nga turma më nuk merret me Zoran Zaevin. A e keni vrejtë ta?